Arsimi e Antonela të Pandar publikojnë fotografi së bashku. Konkurentja e përputhen Antonela, pavarësisht faktit se ende nuk është larguar nga emisioni, ajo vazhdon të jetë Pandar nga ish konkurenti, Arsim Abduli. Arsimi, para disa javësh, ishte larguar nga emisioni me arsyetim se kishte disa punë jashtë vendit dhe nuk po gjente fatin e jetës. Por, tani ajo është duke i vazhduar takimet jashtë emisionit me konkurenten Antonelën, e që tashmë i shohim të Pandar. Së fundmi ishte Arsimi i cili postoi një video në të cilin u shfaq duke u shëtitur bashkë me Antonelën. Teksa në mbishkrim kishte shkruar, me këtë bjondën time. Konkurentja në emision ishte pyetur se çfarë pozihet me saj dhe Arsimit, e që ishte përgjigjur duke thënë se ka disa marrëveshje reklamime.